să le ridice. Organizăm pe seminar Apple, pluralismul politic de leadership în Iri, dhe kemi ndelin që në panelin tonë sot të kemi pikërisht një nga ato tre, i cili është futur aktivisht dhe është në më të rritë të zgjedhur dikur në qeverisë vendore dhe sot në kuvendin e Shqipërisë, Gerti Bontan. Një CV e shkutur e ti, Gerti ka lindur në Tiranë, ka marruar shkollën Harry Fultz në Medalje Ari, ka marruar Universitetin Politeknik të New Yorkut në Medalje Ari, është angazhuar si pedagog në Universitetin e New Yorkut, themelues dhe drejtues i rrjetit studentëve shqiptarë në botë, kryetar i njësisë nr. 10 Tiranë dhe fiton betejën si më i lirë në zgjedhjet vendore. Aktivitetin politik ka vazhduar në cilësinë dhe përgjithësinë e zëvendësit politik të Partisë Demokratike, duke sjellë iniciativa dhe vesi të suksesshme në gjithë komunitetin e njësisë dhe dhe veçanërisht për të ri në Tiranë. Votani drejton sot formën rinor të Partisë Demokratike dhe aktualisht është në kuvendin e Shqipërisë. Është njësi që në universitetin tonë, sot vjen, ka shumë personalitete që kemi patur në këtë periudhë të seminarëve të hapura, si nga Shqipëria, ashtu edhe nga bota. Në universitetin tonë sot vjen njëri, si Gerti, i cili është profesor, por është aktivist i rinisë politike shqiptare, ku ne të gjithë shpresojmë që sa më shpejt rinia ta ketë ndorë frenën të politikës, aq më shpejt dhe ndryshoj dhe ardhmja e jonë. Kjo ishte CV-ja. Ndërkohë, kam nejësi që t'i bëj prezent miku ton, Gerti, t'i bëj prezent dhe diçka mbi CV-n e universitetit ton. Universiteti Vitrina, një universitet i themeluar në 2008, me themelues Edmond Blashaj, një universitet i mbështetur në parimet dhe vlerat e kartës së volorës dhe të ligjit të arsimit të lartë, universitet që sot ka 7 fakultete në gjirin e ti, Fakulteti i Shkencave Politike, Fakulteti i Shkencave Juridike, Ekonomike, Inxhinierike, të mjekësisë, arkitekturës dhe të edukimit. Universiteti jonë ka rreth 5.000 studentë në hapësira shqiptare brenda vendit dhe hapësira shqiptare jashtë Shqipërisë, ashtu sikur se ka dhe studentë të tjerë që vinë nga vendet të tjera. Universiteti jonë ka një staf akademik për 230 pedagogësh, të brendshëm dhe të jashtëm, të cilët janë përfshirë kryesisht me një përzgjedhje të ardhur nga bota akademike europiane, pra europiane perëndimore, por dhe nga bota akademike shqiptare. Universiteti jonë ka një rrjet bashkëpunimi të gjerë me gjitha universitetet shqiptare, në institucionet akademike shqiptare, ashtu si të hapësirës mbar shqiptare në rajon, njëkohësisht ka shtyrë bashkëpunimin e tij me Universitetin e Tratës në Edirne, ku ne zhvillojmë praktikat klinike të studentëve të mjekësisë, pa që është bërë një gjë natyrshme, ashtu sikur se vitet e fundit janë lidhur kontrata bashkëpunimi me Universitetin e Zagrebit në shkencat e edukimit, një universitet mjaft prestigjioz në Europë, edhe synimet e universitetit tonë janë synime për të vazhduar lidhjet edhe me universitetet tjera në emër në botë. Pak më shumë keq edhe CV-ja jonë, kështu që fjala për ju. Faleminderit, në ratë parë mirë dita.